Moti i keq me rresh e shiu ka shkaktuar probleme të shumta në disa akse nacionale dhe qytete në veri të vendit, ndërsa e kundërta ndodh në jug për shkak të situatës së zjarreve. Situata më alarmante është krijuar në rrugën e Kombit, ku për shkak të rëshqitjes së dherave në fshatin Reps, mjetet kanë qarkulluar me vështirësi vetëm me një aks. Situata e krijuar nga shëmbjet ka shkaktuar trafik dhe orë të gjata pritje për pasagjerët deri në orën 11 të paraditës së sotme. Për shkak të bllokimit, policia ka devijuar lëvizjen e mjeteve vetëm në kahun që ishte i kalueshëm. Moti i keq me rreshë shiu ka shkaktuar probleme edhe në Mirdit dhe në Laç. Rruga nga gjykata e Rrethit deri tek komisariati dhe shumë rrugë të tjera të qytetit u përmbytën totalisht. Uji kishte kaluar nivelin e trotuareve dhe hyrje në katet e para të pallateve dhe të dyqaneve. Probleme nga rreshët e shiut janë evidentuar edhe në Mirdit, ku rreshitet e dherave kanë bllokuar rrugën që të çon në komunën Kaqenar. Që prej ditës së djeshme, një situatë kundër të shënuar në Fier, ku pyjet e fshatit Darzez janë në flak që prej ditës së djeshme. Në vendin e ngjarjes kanë mbërritur edhe forca zjarrfikse të Lushnjës pasi është kërkuar ndihmë, ndërsa zjarri është shuar edhe pas rreshjeve të shiut mbi fshatin Darzez.